duke qenë si që do përmend, Shqipëria është i vetmi vend për momentin në Europë që kemi një klub të dënuar. Është dënuar dhe është certifikuar nga gjitha shkallat e arbitrazhit, si në UEFA, si në Lozan, ku do të është apeluar. Dhe, ndërkohë që UEFA ka thënë fjalën e saj, dhe gjitha gjykatat kanë thënë fjalën e saj, në Shqipëri, ky fenomen është mbrojtur. Pra, nuk ka pasur asnjë dënim nga Federata Shqiptare e Futbollit për klubin respektiv që është dënuar. Nuk ka pasur asnjë penalizim, madje është mbrojtur deri në limite absurde, madje kemi edhe konflikte interesi se klubi që është dënuar për çështjen e turkimeve, vetë presidenti i Federatës Shqiptare e Futbollit aty ka qenë sponsor. Mjaftojmë sponsorin kryesor që ka pasur ai klub në atë periudhë. Mos flasim klubit, Skënderbeu, e dim gjithë. Skënderbeu, vetëm Skënderbeu është dënuar se janë dënuar. Ka pasur vetë presidentin që kompania e tij që ka qenë sponsor kryesor. Madje ju kujtoj një rast vetëm para pak muajsh, Federata Shqiptare e Futbollit pati dënuar dy klubet kategorisë 2 për çështjen e trukimeve, që pra i dënoi vetë federata dhe atë dënim vetë federata e zhbëri. Pas disa muajsh. Pas disa muajsh. Asnjë vit nuk bëri dënimi dhe kjo gjë u rikthye. Pra, është për mendimin tim është e turshme që pjesa e sportit, pjesa e sportit kërkoi rikthimin e basteve, ta shohë shpresën e ringritjes së futbollit tek basti. Kjo është absurde, nuk ndodhen si vend të Europës.